Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. 8 vjeçari pi pije energjike dhe I shkojnë rrahjet e zemrës 145 rrahje në minutë, gati duke vdekur. Një baba ka bërë thirrje që pijet energjike të tërhiqen nga rafti supermarketeve, pasi djali I tij 8 vjeçar gati sa zdiq nga një pije me kanaçe. Fëmia 8 vjeç kishte probleme me frymarrjen dhe probleme shëndetësore. Rrahjet e zemrës së tij u rritën deri në 145 rrahje në minutë. Ai nuk mund të merrte frymë, filloi të tërhiqte flokët dhe faqet. Gruaja ime mori një peshir të freskët dhe ja vuri në ball në përpjekje për ta qetësuar. Transmeton shiko.news. Mjekët zbuluan se presioni I tij gjakut ishte jashtëzakonisht I lartë dhe qëndruan me të për 90 minuta. Derisa shenjat e tij jetësore u stabilizuan, ekspertët paralajmërojnë se nivelet e larta tek pijet energjike rrisin rrahjet e zemrës dhe presionin e gjakut, kështu që thonë se fëmijët janë më të rrezikuar, ndaj nuk duhet të pinë pije energjike. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.